Kjo është ditëlindja e fundit që kemi festuar së bashku, se pasi unë, motra, gjeni dhe vllai, fëmitati, e kemi në një ditë, në 8 shkurt të viteve të ndryshme, ditëlindje. Wow. Për këtë arsye ka qenë një ditë shumë e lumtur, sepse ishim të tre së bashku, por nga humbja e vllait u veni të nejse. Mos flasim për pjesën sentimentale. Flasim pak më vonë. Tani, konsideroj vetëm me shumë fat, për arsyet që u thash më përpara, rritur nga prindër dhe nga një gjyshe që kam marrë shumë dashuri, në mes të një sinqeriteti të jashtëzakonshëm, në mes të njerëzve, prindërve dhe gjyshen, kam qenë 8 vjeç kur ajo ka vdekur, po gjithsesi ka qenë nga dashuritë e mia më të mëdha, madje doja më shumë se prindrit, me të vërtetë. Jam rritur me fatmirësi, falendej Zotit, nga prindër shumë mendje hapur, shumë inteligjent, nga motrat e vllajt që ishin gjithë më të mëdhenj se unë, shumë para, do më thënë, jetonim në fshat, por me ashtu si që dukeshim, ashtu si që mendonim, ashtu si që vepronim, ishim goxha më përpara.